Dashi, sot hëna do privilegjoj miqësinë dhe jetën familjare për ju. Do qëndroni më shumë kohë me ta, do argëtoheni dhe do mbusheni me oksigjen. Nëse keni një lidhje partneri juaj, do ndërmarrë disa iniciativa për të mirën e lidhjes suaj dhe nuk duhet absolutisht të ndalni hovin. Lëreni atë të ju të heqë dhe nuk do të pendoheni. Ju beqare do njeheni papritur me persona joshës dhe inteligent. Nëse pranoni të vazhdoni njohjen, keni për të bërë zgjedhjen e duhur. Në punë do arrini të realizoni gjithçka që keni në mendje dhe do ndjeni të përmbushur. Sektori i financave do marrë bekimin e yjeve. Demi, ndërlidhni imagjinatën me energjinë dhe asgjë nuk do t'i rezistojë dot gjatë kësaj dite. Gjërat kanë për t'ju ecur mirë kudo, edhe në punë do shkëlqeni edhe më shumë. Nëse jeni në një lidhje, do ju lindin plot ide si ta bëni çdo çast edhe më të bukur. Do filloni të bëni plane e mund të mendoni edhe për sakrifica që gjithçka të jetë sa më e bukur. Ju beqarët do afroheni edhe më shumë me një person të rrethit shoqëror. Marsi dhe Plutoni do jenë planetët që do t'ju mbështesin më së shumti në punë. Do keni ide inovative, do jeni këmbgulës dhe do keni gjithë arritjet e shumë dëshiruara. Në planin financiar, maturia nuk do t'ju lejojë të gaboni. Binjakët, ide të reja do lindin sot dhe do arrini ta bëni ditën akoma më të bukur. As intuita nuk do t'ju lejojë të gaboni. Nëse jeni në një lidhje dhe keni gjëra për t'i thënë partnerit apo kritika për t'i bërë, gjeni momentin dhe fjalët e duhura. Nëse nuk tregojeni të matur, gjithçka do shpërthej si vulkan dhe nuk do e merrni veten lehtësisht. Ju beqare do favorizoheni mjaft nga yjet dhe gjërat do ju ecin fikse ashtu si ju e kishit të ndërruar. Në punë do ju jepen detyra të reja të cilat do t'ju shuajnë stresin, ama edhe do t'ju kënaqin. Quajini vlerësim atë që po bëjnë shefat. Shpenzimet me zor që do arrini t'i kontrolloni dhe mund t'ju dalë ndonjë problem i vogël. Gaforia. Marsi do t'ju ndihmojë të keni edhe më shumë sukses dhe arritje sot. Do e keni edhe më të lehtë të shprehni pikpamjet tuaja. Nëse jeni në një lidhje, partneri do t'ju mbajë në pëllëm të dorës. Mirëqenia dhe lumturia juaj do të jenë mbi gjithçka për të. Nuk do mungojnë as çastet romantike që do t'ju bëjnë të ndjeni vërtet si në ëndër. Nuk do keni çfarë të kërkoni më tepër. Ju beqarët do jeni më të favorizuar se disa ditë më parë dhe do realizoni njohje të reja në ambientet më pak të imagjinuara. Në punë do e fitoni luftën pa luftuar as pak. Kjo është zotësia juaj, kështu që bravo ju qoftë. Edhe financat do të jenë të mira. Të gjitha sakrificat e bëra do japin frytet e veta. Luani, sot do jeni në humor të shkëlqyer dhe të gatshëm për të bërë edhe gjërat e veçanta. Në disa fusha do arrini suksesin e shumë pritur. Ju që keni një lidhje do jeni pafund bashkëpunues me partnerin dhe do bini dakord për të provuar diçka të re që mund t'ju zbukurojë jetën. Për ju beqarët, zemra do flasë sot dhe do t'ju drejtoj të hithni hapat e duhura. Dëgjojini atë sepse nuk do t'ju zhgënjej. Në punë të gjithë do të kërkojnë këshilla nga ju sepse jeni me të vërtetë të Zotit. Shfrytëzojini arritjet për të kërkuar më shumë nga shefat. Sektori i financave nuk do të jetë problematik, kështu që mund të vazhdoni të kryeni shpenzimet e menduara. Virgjëresha, sot do e shihni jetën me pozitivizëm dhe në fakt do bëni shumë mirë. Optimizmi dhe buzëqeshja do t'ju ndihmojnë të kaloni pa probleme dhe momentet e vështira. Nëse jeni në një lidhje, do bëni gjithçka që do mundeni për të ulur tensionin në çift dhe për të sqaruar qetësisht me partnerin. Por ruajtët heshtjen dhe po hapët rrugë, do e shihni se deri në mbrëmje çdo gjë do të normalizohet. Ju beqarë do keni shumë të hapur për njohje të reja, do flisni me të gjithë pa dorashka dhe tek çdo kush do bini në sy. Mund të merrni edhe ndonjë ftesë në mbrëmje. Në punë do i bëni gjërat si duhet dhe nuk do keni surpriza. Në planin financiar tregoni më të vëmendshëm dhe mos e lëshoni dorën me shpenzimet. Peshorja. Puna dhe problemet në punë do të jenë shqetësimet më të mëdha gjatë kësaj dite, por gjithsesi ju nuk duhet të lëshoni veten. Nëse jeni në një lidhje, mundohuni vetëm të mbani larg rutinën sepse ashtu gjithçka mund të zgjidhet shpejt. Mbrëmja do të jetë shumë më e ngrohtë se më parë. Ju beqarë duhet të largoni komplekset dhe mos kërkoni perfeksionin pasi jo vetëm që nuk do arrini asgjë, por mundet edhe të mërziteni më shumë.
Në punë gjërat do ju ecin keq e më keq. Mundohuni që financat të paktën t'i mbani të stabilizuara, sepse po u dobësuan edhe ato do ndjeni tërësisht të rënuar. Akrepi. Sot do fitoni më shumë autonomi dhe besim, kështu që nuk do të hezitoni të ndiqni intuitën e të hidhni hapa. Nëse jeni në një lidhje, lërëni zemrën të flasë dhe keni për ta parë se ajo do t'ju udhëheqë drejt rrugës së duhur. Pak fantazi më shumë në mbrëmje do t'ju bëjë mirë e do të ndesë situatën. Ju beqarët do keni vetëm mundësi për takime kalimtare e mundësi për aventura. Në punë do t'ju dyfishohet ngarkesa, por nuk do e lëshoni as pak veten. Me guxim dhe këmbgulje keni për t'ja dalë. Në planin financiar bëjni me kujdes llogaritë sepse nuk doni të papritura. Shigjetari. Sot do i vini vetes qëllim për të ecur përpara dhe nuk do ndaleni për asnjë lloj arsye. Shokët e vjetër do i keni mbështetje shumë të madhe. Nëse jeni në një lidhje, do jeni të gatshëm të bashkëpunoni e të bëni tolerime për të mirën e përbashkët. Kritikat e partnerit mos i merrni fare për keq. Ju beqarët nuk do realizoni dot sot takimin e jetës tuaj. Do jeni të stresuar dhe as pak në humor për të kërkuar dashurinë. Në punë, do provoni një fushë të re që më parë nuk kishit guxuar dhe do zbuloni se keni më shumë aftësi nga sa mendonit. Në planin financiar, intuita nuk ka për t'ju çuar në rrugë të gabuar. Britsjapi. Sot do keni ide të shkëlqyera se si të realizoni disa nga objektivat tuaja. Nga anë tjetër nuk do t'ju mungojë as durimi. Nëse jeni në një lidhje, mëngjesi do jetë paksa i trazuar dhe mendoj një debat, por pas mesditës gjithçka do qartësohet dhe zemra juaj do ndihet mirë. Për beqarët ka për të qenë një ditë shumë e bukur e mbushur me entuziazëm. Ndonjëherë gjërat më të bukura ndodhin atëherë kur nuk i parashikon. Sektori profesional do të jetë i shkëlqyer. Jo vetëm që do esni përpara me ritme të shpejta, por do t'ju dëgjohet edhe fjala. Edhe pse financat do të jenë të mira, nuk duhet të shpenzoni pa u menduar. Ujori. Venusi do vazhdoj të kujdeset ende për ju gjatë kësaj dite. Do kaloni momente të bukura, do ndjeni të pavarur dhe do shpreheni lirshëm për ato që mendoni. Nëse jeni në një lidhje, duhet të gjeni sa më shumë kohë për të kaluar me partnerin pasi ai vërtet do të ketë nevojë për ju. Së bashku mund të zgjidhni edhe dilemat, por do mund të kaloni edhe çaste të ngrohta. Ju beqarët duhet të jeni sa më të hapur për takime sepse kjo mund të jetë dita juaj. Në punë tregoni të arsyeshëm dhe mundohuni të përshtateni edhe me kolegët edhe me projektet e reja. Buxhetin do e keni më shumë në prioritet. Peshqit. Ditë charmante do të jetë kjo e sotmja për ju dhe buzëqeshja nuk do t'ju largohet nga fytyra. Nëse jeni në një lidhje do kaloni orë të këndshme pranë atij që dashuroni. Nuk do mungojnë nga të dyja palët komplimentet, fjalët e ëmbla dhe gjestet romantike. Gjithçka do të jetë në perfeksion. Për ju beqarët dashuria do fillojë me një shoqëri, kështu që tregoni sa më të hapur për njohjet e reja. Në punë vërtet do jeni të ngarkuar, por përkujdesi dhe përgjithshmëria nuk do t'ju çojnë në rrugë të gabuar. Organizimi gjithashtu do të jetë një pikë e fortë. Në planin financiar mund të keni disa vështirësi të vogla, por sidoqoftë gjendja nuk do të jetë alarmante.